njihen ma bete në përkaton. Se gjalli jëtë në qikën e feratit përheci në përkaton. Pa i të di shka i të fola jo. Gjalli jam me qikën e feratit? Bash. Për neve më s'ka marvesh. Për neve ka marvesh. S'kam të kush mirë sot. S'kam kur gjalli. E njof gjallin të emonë, si qëtë me sabaj e dija është mira, është keqë. Shka mora vesh diçka? Qa është to? Po marrë të eshe? A se tjetë kësë me ta? Kanë me qumë mëset këto ditë të jo, me të lullë tyje, për mu marrë të unë adi. Vetëm pak, qysh mëset për mu? Po po. Ti se kënë drejtë halë, shpinë unë të ti me orën, të ti nuk vi kur. Mentë në i qitim shpi, krejt shpijës. Që ata edhe hika për shpijës është dalë dika të heci dhe sëmë porri sëmë për shofë. A i feratis në gjithdanë qikë, o gjarpa në gjithdanë. Po, shko dilderit e ferati. Po lëburë me ta, si mos marrë vesh, qoja. Ti e ditë që na e kena dashë një një tjetëre, edhe mo ti e kena pritë këtë ditë mu martohën e ti. Po edhe ti e ditë shumë mirë se, mirë, të kom dashë edhe unë, po jo kështë i lirë. A pëjmënon që to gjëgjim a thash të këshapini qaj? Unë ty me të nëzirë qaj? Shka po do këtë mëre ty vetja? Mere ato gjëgjimat edhe qitë vetë qaj, a kuptum? Ojni! E? Shka po dhe mërë? E se baba jo të shatë ty ka ra për toke. Qysh ka ra për toke? Do këtë ka deka. Hëtë, hëtë! Pa moj njëse. Keni me ma pa shërën ti, edhe kërejt, këtila jote.